Pam që fituesi nga radhët e vetëvendosjes ka marrë 519 vota, ndërka që dyti me 186 vota nga PDK dhe ju me 75 vota. A do të thotë që nuk ka shqiptar më shumë në pjesën e Mitrovicës Veriore, në përgjithësi e pam që ka dalë shifra vetëm 3.27% e gjithë banorve të komunave Veriore. A nuk ka shqiptar pjesë marrës atje, banos atje? Jemi duke arru, edhe ju si media, edhe qytetarët shikuste juaj që jemi duke folë për një vend ku nuk është investu tani e 24 vite, ku tani e 24 vite ki qytetarë që nuk kanë arrit të kreje në prunë e tyre, një ndër ata jam edhe unë personalisht, ku vetëm me lazën ti me kryu vitakut jam mëse 80 shtëpi të pakryera, ku vetëm në qytetin e Mitrovicës i ki dikun përmise 200-250 shtëpi të rënuara, ku ende nuk janë këty, dhe përmën qytetar, tashe 24 vite, para 24 vite, familja e me ka qenë 8 antare, tashe jemi 22 antare familjes. Tashe ti para mendot, këshin qenë në vendin ku duhet, edhe tani 24 vite, familja e me punon për çdo ditë për ku me bo një banes, një shtëpi, ose një prunë për mistrehu familjen, se cili për veti, po në që se du të kishim prunën funksionale, si që kemi në veri, ne do të punonim për një makinë matë mirë, ose për një pushim matë mirë, dhe po në këto jënë do rethona krejt dryshe që besej që edhe qytetarët e tërë Kosovës, për besej që edhe qeveria, edhe institucionet, do të kuptojnë që 24 vite ne e si qytetar të zhvendosur të veriut, kemi pas shumë probleme dhe besoj që ta shemas institucionat tona do të kemë për asyush dhe do të investojnë. Për këtë asyje kemi zjedhë dhe sloganin dashni në veri, se ne mendojmë që diçka që e dënë të investën në dashurin të ndë, e dere ta një institucionat tona mështon nuk e kanë dorë të fare, për e kanë trajtu shumë keqë këtë veri me mos investime,